duhet të kuptojmë një gjë. Tregu i punës është i hapur. Ajo që shohim për ditë, personalisht që shoh për ditë, është tabela të ndryshme kërkojmë punonjës, kërkojmë punëtor, shohim njoftime të ndryshme kërkojmë punonjës, kërkojmë punëtor dhe shohim një forcë për punë e cila qaset shumë pak. Nuk i di se kush janë arsyet, mund të jetë emigrimi, mund të jenë kushtet e ulta të vendit të punës, mund të jetë paga e ulët, mund të jetë pamundësia për të mbajtur fëmijët në rastin e grave e tjera të ngjashme. Mund të ketë ndikuar pak 2020, apo mendoj, sepse pandemia luajti rolin e saj, ishin gratë dhe vajzat të cilët e përjetuan më së shumti barrën si e pandemisë, sipas të gjitha raporteve ndërkombëtare, por edhe ulëmtimeve që janë bërë në Shqipëri, raportimeve që ka bërë ADC-a apo organizata të tjera, ishte pikërisht qimkrisht gratë dhe vajzat të cilët mbajtën barrën e pandemisë Covid dhe më vjen shumë keq, unë nuk e pas kam parë tani së fundmi këtë, që niveli është vetëm e 0.1%. Nga 2020 në 2021 ishin, ka një gjë që nuk më shkon. Shkojmë edhe tek Edira për një mendim se i takon këtyre shifrave. Të duken shqetësuese, ndoshta bën një lidhje të drejtë për drejtë edhe me pandeminë, Edira? Po, patjetër, ashtu siç e tha Esmeralda, një nga shtresat që e vuajtë më shumë pandeminë ishin pikërisht vajzat e gratë. Për shkak të nga arkesës të familjes, edhe për përkujdesit familjes, ishin vajzat dhe gratë pikërisht ato që hoshën dorë nga pozicionet të tyre të punës, pra nëse si duheshe marrë vendimin familje se kush do punon, dhe pjesa më e madhe e familje morën vendimin që vajzat dhe gratë ishin ato që do hoshën dorë nga punët e tyre, apo u larguan përkohësisht nga pozicionet e tyre për të kujdesur për fëmijët dhe për familjen, duke qenë se nuk kishte një infrastrukturë e cila u amundsonte këtë. Dhe normalisht në të gjitha punët që ne bëjmë në të 61 bashkitë e Shqipërisë, një nga problematikat më të mëdha që kanë vajzat dhe gratë janë pikërisht çerdhet, të cilat i pengojnë për të punuar dhe për të integruar në tregun e punës. E temi pengojnë, sepse në pjesën e madhe të bashkive të Shqipërisë, domos bashkive të vogla, nuk ka ende çerdhe publike. Dhe një nga kërkesat kryesore që kanë vajzat dhe gratë, për shembull, në këto bashki, është hapja e çerdhe publike që vajzat dhe gratë kanë mundësi të dërgojnë njëra të tjetrën, të marrin kujdesin e duhur të tjetër, edhe të vijojnë në karrierën e tyre dhe të kenë mundësi punësime. Kjo gjë ende nuk garantohet për shembull në Shqipëri. Nga ana tjetër ka një problematikë në lidhje me balancimin në punë familje, punë jetë personale, cilën Esmeralda foli pak më parë, e cila rëndon më tepër tek vajzat dhe gratë. Nga ana tjetër është e rëndësishme të diskutojmë edhe fakte me gjithë rastet sa vite janë në të fakte, falenderojmë Zotin për këtë. Kemi ende raste të vajzave dhe gratë, të cilat nuk lejohen nga familja e tyre që punojnë. Dhe kjo është një fenomen i cili fatikisht ndodh ende sot në 2022 në Shqipëri.